Kryeministrja britanike Liz Truss është dërhequr vetëm 6 javë pasi mori detyrën. Në një fjalim tepër të shkurtër jashtë rezidencës qeveritare, lideria e konservatorëve tha se po largohet pasi nuk është në gjendje të përmbush premtimet me të cilat erdhi në pushtet. Kështu ajo bëhet kryeministrja më e shkurtër e Mbretërisë së Bashkuar, vetëm 45 ditë në detyrë. Fain, ja la paqëndrueshmërisë së madhe ekonomike dhe ndërkombëtare, luftës së Rusisë, si dhe pamundësisë për të mbështetur një rritje të madhe ekonomike për vendin. Ne adresuam çështjen e faturave energjetike, ulëm normat e sigurimit shoqëror dhe përcaktuam një vizion me taksa të ulta, rritje të madhe ekonomike duke përfituar nga liritë që solli Brexit. Por duke pranuar rrethanat dhe situatën aktuale, unë nuk mund të përmbush mandatin me të cilin u zgjodha nga Partia Konservatore. Truss, jashtë rezidencës kryeministrore, njoftoi se dërheqjen e ka dorëzuar tek mbreti Charles i III dhe se Partia Konservatore do të mbajë zgjedhje për leadershipin brenda një jave, ndër kandidatët potencial për të zëvendësuar vlerësohen emra si Rishi Sunak dhe ministri aktual i mbrojtjes Ben Wallis, ndërsa nuk preashtohet asnjë kthim i mundshëm i Boris Johnson. Ky zhvillim erdhi pas krizës së brendshme në kabinetin qeveritar, që shpërtheu nga synimet për uljen e rrezikshme të taksave dhe planet financiare të Truss që tronditën tregjet. Shkarkimi i ministrës së saj të financave javën e kaluar nuk i mundsoi Truss që të mbijetonte valës së re të rebelimit. Dërheqja e ministrës së brendshme, Suella Braverman, ishte dhe goditja e fundit për të, duke e zhytur qeverinë në kaos, ndërsa edhe ministrat të tjerë ishin bërë gati që ta ndiqnin në valën e largimeve nga kabineti. Ndërkohë, më njëherë pas dërheqjes, lideri i opozitës laboriste Sir Keir Starmer bëri thirrje për zgjedhje të parakoshme parlamentare si mundësia e vetme për të nxjerrë vendin nga kriza.